Profesori Fakultetit të Shkencave Politike në Zagreb, Dejan Jović, vlerësoi se Kosova dhe Serbia e pranuan marrëveshjen franco-gjermane sepse ishte më e rrezikshme ta refuzonin se sa ta pranonin. Të dyja palët presin që tjetra ta prish marrëveshjen dhe në këtë mënyrë t'i lirojnë të dyja nga detyrimi për ta zbatuar atë. Nuk pres që marrëveshja të zbatohet ashtu siç ishte parashikuar nga iniciatorët e saj, tha Jović për gazetën Nova. Por siç theksoi ai, është e nevojshme një zgjidhje urgjente e çështjes sërbo-shqiptare. Do të ishte më mirë të mos jemi dogmatik, pra të jemi të hapur ndaj të gjitha varianteve të mundshme të zgjidhjeve, madje edhe atyre që deri më tani janë trajtuar si të pamundura, tha Jović.